5 muaj pas vrasjes të ish kryetarit të Partisë Demokratike në Hasbe Ar Kastrati. Njëkohësisht mjek i njohur në spitalin e Rrethit. Policia arreston në Durrës dy vëllezër nga Hasi të dyshuar kryesor për ekzekutimin e mjekut. Ndërsa motivet e vrasjes së tij janë ato për shkak të profesionit. Vëllezrit Qamil dhe Abedin Rexhaj me banim në fshatin Katun të Riu arrestuan pas verifikimeve të kartelave mjekësore në spitalin e Hasit. Gjurmët e gjetura si dhe provat të tjera shkencore që i implikojnë ata në masakrimin e Kastratit. Vdekja e vëllait të tyre për shkaqe natyrore plot 10 vjet më parë i ka shtyrë dy asianët të bëjnë vrasjen makabër. Qamil Sahit Rexhaj, i datë lindjes 22/12/1957 dhe Abedin Sahit Rexhaj, i datë lindjes 12/9/1962, të dy me precedent të mëparshëm penal janë arrestuar dje pas dite rreth orës 18 në banesat e tyre. Burimet e policisë së Kukësit thon për televizionin Klan se dy vëllezrit Rexhaj e kanë kryer masakrimin e mjekut për shkak të vdekjes së vllait të tyre në vitin 1995 nga një infarkt kardiak. Pas kësaj ata kanë qenë gjithmonë në konflikte me mjekun Kastrati, duke e fajsuar atë pse nuk ishte bërë të pamundurën. Në fakt, krimet e hapura me shoqërimeve të shumta dy ditë pas zhdukjes së Behar Kastratit i kanë marrë në pyetje edhe dy vëllezrit Rexhaj, por mungesa e provave ka bërë të vetën. Kastrati u zhduk në rrethana misterioze në shtat Korrik, ndërsa pas zgjedhjes së trupit poshtë një ure në Lumindrin, prokurorët zbardhën disa nga pistat. Drejt vrasjes për shkak të profesionit, prokuroria shkoi pas zbardhjes së kartelave mjekësore.